Veçani kjo tokë me histori të lavdishme dhe krenare ka qenë gjithnjë vatër e qëndresës, burërisë dhe sakrificës. Nuk në ka ndohë kur përmikun parti politike, në këtë qytet jenë qindra, heroj, e dëshmur, e martir. E këtu përvarsojmë edhe ato që është edhemshme në kuptimin e dhunimeve, edhemshme në kuptimin e vrasjes së civilëve, njerëz të mosh, të çfarëdo lloj moshe, deri te fëmija që kanë qenë të pambrojtur, që s'kanë qenë kërcënim për asnjë, mirë po që ka ekzistuar një logjik. Nuk na ka ndohë kur përmikun parti politike, na ka ndohë në baza nacionale. Ka qenë shqiptar, ka qenë armiku time. Dhe unë uroj që kjo logjik në funksionu edhe matutje, deri te kryeheroi Lana Radinaj, që është heroi i parë nga kjo komunë që ka rënë në kufirin mes Shqipërisë. Ajo që është sot esenciale për këtë neve, përpos kujtimit të kësaj date, që është 5 maj, ne po ashtu në vendim të asamblesë këtë pas vendosur që edhe 6 maj me qenë ditë ku ne ndërrojmë çdo dëshmor dhe martir të kombit të rënë në territorin e komunës Veçani, për shkak se është dita kur ka rënë luftëtori i parë i ushtrisë litorale të Kosovës nga kjo zonë që është Lana Radinaj. Veçani kjo tokë me histori të lavdishme dhe krenare ka qenë gjithnjë vatër e qëndresës, burërisë dhe sakrificës. Nga këto anë janë ngritur luftëtarë që nuk e kursyen as jetën për të ruajtur nderin dhe për të fituar lirinë. Ata nuk vdesën, por u përjetësuan në zemrat tona, u bën burthemeli shtetit tonë të lirë dhe të pavarur. Këto 2 ditë janë ditë kujtese, ndërimi e respekti, që të mos harrojmë kur çmimin e lirisë, që të kujtojmë me nder çdo emër të rënë dhe të vazhdojmë të ndërtojmë një të ardhme që u bën nder sakrificave të tyre.